Kreu i arsimit në pukë, Vladimir Kola në një prononci mediatik gjatë ditës e sotme, bërit të ditur se po sot Ministri Arsimit dhe Shkencës ka shpalur filimin e procedurave për konkursin e hapur në pozicionin e kreu të zyres arsimore pukë dhe për pozicionin e specialistëve prangë i zyre. Si pas kreu të arsimit, a fati i fundit i dorzimit të dokumentacionit pra drejtorisë rajonale në Shkoder është data 15 janar, ndërko që me 21 janar do të zhvillohet dhe konkursi për kreu në zyrës arsimore puk, ndërko që për pozicionin e specialistave të zyrës arsimore do të zhvillohet më datë 24 janar. Gjitha vendet duke filluar që nga pozicioni i drejtorit ose i përgjesi zyrës, është vend i lirë pune në cilin e, mund të morën pjesë në konkurim në drejtorinë rejonale të gjitha të që janë të ndërësuar për këtë vend lirë pune. E, dokumentet dërëzohen dirë me datën 15 ndërsa konkursi do të jetë me datën 21. Zhvillohet edhe një konkurs tjetër për gjithë specialistët, i cili do të jetë me datën 20-34. Zyra e Simore e ka shpallur si vend këtë informacion edhe në webin e saj, por në jetën ku e u kemi dërguar sot shkres gjithë drejtorëve të shkollave që të njoftojnë të gjithë arsimtarët që janë të interesuar për këtë vend të lirë pune që të marrin pjesë në konkurrim kreu i drejtorisë arsimore në puk, i cili pasi ka drejtuar me sukses këtë institucion, prej 5 vitesh, i uron sukseset të gjithë pretendentve për këtë post, jo pak të nëndësishëm në rethin e pukës. Unë njëtën kohë dhe të urej gjithë kandidatve, pjesë mars, suksese, mbërësi, që të kryohet infrastruktura në vëshme, që fitusi tjetë të personi me i mirë, i mund shumë në fushën arsimit që të mbuloj këta dëtyra të cilët dhe të jenë në vimësi. Pretendentët kryesor për pozicionin e kreut të zyrës arsimore në rejthin e pukës, duke që janë Angelina Meta Paloka, Gjemal Strugaj dhe Nikolin Prenga, ndërko që nuk përjashtojnë nga kë konkurim, asë emrat të tjerë që aspirojnë për këtë pozicion.